Sot kam vendosur me ndarë me juve një recetë tepër të mirë, një recetë tepër të shishme. E kjo recetë pra është të ne, ashtë të ne, familja ime, e quajmë embëlsir me kumbulla. Shumica pjo thojnë reqel të kumbullave, ama reqel të kumbullave nuk është, sepse reqeli përgatitet krejt ndryshe. Ne e quajmë me të vërtet embëlsir me kumbulla. Përbërse që na nevojitën për këtë recetë janë 2 kg kumbulla, cilat i kemi pastru me ujë edhe ja u kemi hjek pra bërthomën brenda, edhe i kemi ndohë kështu vetëm njëherë në mes. Nevojitet 1 kg rrush të bardh, 450 g qereq që lyna shtëpin tonë, 3 litra ujë të ftoht, 2 kg sheqer për shërbetin pra me vonë, e morëm qereqin edhe kthejna me një herë në një kufe, e tretim qereqin. Mirë, duke përzi, basi ti e tret qereqi, tash i morim kumbullat edhe i hidhim brenda të gjitha. Shtina pro krejt kumbullat brenda në qereq, po ashtu edhe rrushin. Është një embëlsirë shumë e shishme, të cilën mundemi edhe konsumojmë pra më nxes kur qohemi me kafe, tepër shishme bëhet. Hedhim edhe rrushën brenda. Pse i qesim qereq? Qereqi është shumë e mirë, sepse i forcon kumbullat edhe rrushën. Mandej, kur ishtina në shërbet me vonë muzi, nuk i humë forma, as rrushit, as kumbullave, pra mbet forma si e kanë. Në basi kemi hedhë pra kumbullat edhe rrushin brenda, e lëmë kështu të qëndroj për 20 minuta, pra kumbullat edhe rrushi brenda në qereq. E sa të qëndrojnë kumbullat edhe rrushi pra në qereq brenda, e morëm një tenxhere të madhe, ku edhe fillojmë përgatitjen e shërbetit. Hedhim 2 kg sheqer, 500 ml ujë të ftoftë, e kemi lëshu bloqe, e përzina sheqerin, deri sa të jetë tretur sheqeri. Edhe lëmë të zihet pra në 4 ploqin e lëshojna, në temperaturë jo shumë të lartë. Edhe shërbetin e zim pra për 20 minuta, kështu e lëmë të zihet. Që kanë qëndru kumbullat edhe rrushi brenda në qereq, tash i kullojna kumbullat. Edhe i shpërlojna 4 herë me ujë të pastër. Është zi shërbeti tash 20 minuta edhe duket kështu. I kemi shpërla pra kumbullat edhe rrushin 4 herë me ujë të pastër. I hedhim kumbullat nga dalë në shërbet edhe rrushin pashtu brenda. Kemi hedhë të gjitha kumbullat edhe rrushin brenda në shërbet, e përzina në fillim
pak me lugë, prej fundit, kështu. Edhe I lem pra të zihen tash në tenxhere, pa I përzimo, deri 40 minuta, I lem kështu në tenxhere, të zihen. Nuk I përzina me lugë mo, vetëm kështu e levizim pak tenxhiren. Sirjes, bëhet kështu si kurse shkum, e largujmë këtë shkumën me lugë, që paraqitet kështu për mi. Minutave është zirë embëlsira duket kështu tash e largujna tenxhiren prej zjarret edhe lëm plotësisht të ftohet embëlsira me kumbulla dhe me rrush është ftohur tash jo të regoj vit se si duket në fund pra shërbeti shumë I mirë edhe kumbullat si jesin Normal qitet në forma me të vogla, vetëm për mja të regu ju e pra, se si duket. Ashtë gati, qëtë me njës, kur pina kafe shembl, ashtë shumë të mirë. Munden I me shti pra, në tegullat të qelqit, edhe me lëm frigorifer të jetë gjithmonë I ftoft. Sa më I ftoft është shumë mirë pra me hëngër. Kështu pra duket embëlsira me kumbull edhe me rrush. Ju ju përshëndes përzemërsisht. Ju falenderoj për çdo recetë. Timen që e pëlqeni edhe jepni komente të bukura nga ona juaj. Jam shumë falenderuese deri në recetën e radhës, pra Miru pofshim nga kjo recetë e embëlsirës me kumbulla edhe rrush të bardhë. Miru pofshim!